Tema e agresionit rus në Ukrainë ka dominuar debatin edhe si vjet në asamblenë e përgjithshme të 78 të OKB-s në New York. Zëvendës kryeministri për çështje ekonomike Fatmir Bytyqi, i cili si vjet po merr pjesë në këtë mbledhje, theksoi se forca shkatëruese e luftës në Ukrainë u derdh lehtësisht në ekonominë e çdo shteti të botës. Me ç'rast, asnjë shtet nuk u kursye. Antarësimi në Bashkimin Evropian do të na jap kryesisht qasjen në tregun e vetëm më të madh në botë për 500 milion konsumatorëve, duke ofruar një bazë të larmishme konsumatore për produktet dhe shërbimet tonë. Një rrjet i zhëruar i marrëveshjeve tregtare, reduktimi i barierave tregtare do të ndihmojë në kompenzimin e humbjeve nga goditjet e mundshme në të ardhmen. Harmonizimi i rregullativës, standardeve dhe praktikave të qëndrueshme në të gjithë industrinë mund të jenë një tjetër burim i qëndrueshmërisë së ekonomisë sonë. Zëvendës kryeministri Bytyqi tha se të lartë përmendurat janë vetëm një pjesë e përfitimeve ekonomike që mund të marrë maqionia e veriut, të cilët do të forcojnë aftësinë e saj për të ecur në për peizazhin ekonomik global që po ndryshon me shpejtësi dhe për të mbrojtur standardet e jetesës së qytetarëve edhe në kushtet e krizave dhe konflikteve, të cilët u diskutuan në Kombet e Bashkuara këtë ditë.